zit e financimit, më thonë, jo nga e është, mësë varemi ne vetëm nga brenda. Qartë. Le të vrasim tani, Zoti Rama, për kundër kandidatët tuaj. Arben Vitia, Daud Haradinaj, Urani Ismaili, edhe Islam Bacoli. Cilin nga këta kundër kandidat e shini ju si rival kryesor? Në shqyqo, unë i respektoj gjithë kundër kandidat, ajo vetë arsua pse ata kanë vendos me u marrë me qashtën e Prishtinës, dhe më dhe në tregojnë se kanë një interes për qytetin e Prishtinës, është një sakrificë nga ona tyne që të meren me këto, edhe për atë arsua dhe kam respekt për ta. Tash, mendoj që vetë vendosja, më dhe si parti politike më madhe në vende, ka një frym, një eufori, e cila me siguri që do t'indimoj kundër kandidatit tim nga kjo parti, edhe mendoj që ndoshta kjo do t'jetë ajo beteja kryesore. Tjertë kam respekt për ta, por mendoj që nuk janë.